Së pari dua që të falenderoj gazetarin e mirënjohur për sportet luftarake Kasim Selimi, i cili gjithë një punë e hapësirën e ti në faqet e ti mediale. Dhe ju falenderoj posaçërisht për interesimin që keni bërë për këtë event. Eventi jonë pra i treti me radhë në bashkëpunim të Gjoce Promotion dhe Arena Ring Management do të zhvillohet me 27 dhjetor në qytetin e boksit tani ma profesional Peja në Kosovë, ku në program kemi para partë të zhvillohem dikon në 10 ndeshje, ku prej tyre do të janë 3 për tituj. Për titull UBO World, për të rinj, do të ndeshet Edmond Zefi, mandej do të kemi ndeshet për të njëjtët federal, pra UBO International, ku do të ndeshet Labinot Gjozhaj, dhe për dy titujt botës, atët WBF dhe GBU, do të ndeshet Armen Gjozhaj. Kurse sa i përket kundështarët të tyre, kësaj radhe, federata kanë vendosur që Edmond Zefi të ndeshet kundër italianit Christian Mazon, ku do të jetë në ndeshje për 8 runde. Mandej Labinoti do ndeshet me finlandezin Marko Manonen, kurse Armendi do të ndeshet me çekun Veslav Pezar. Nga ndeshjet e tjera që na presin në këtë mbrëmje janë edhe Alaudin Hasani, i cili do të ndeshet me Laszlo Fekete nga Hungaria. Mandej aty do të kemi edhe Djeli Vranozin, i cili do të ndeshet me sigurim me një hungares Attila Sarkozy, që presim së shpejti dhe konfirmimin e tij, për shkak se kohën e fundit, si që thash, po përballen me probleme për shkak rregullave të reja për hyrje në Kosovë nga Ministria e Shëndetësisë së Kosovës, ku po kërkohet të kenë vakcina të gjithë bokserët. Mandej këtu do të kemi Kushtrin Veseli, një djaloshë i cili vjen nga Austria, po është një talent i madh në amatërizëm dhe tash është futur në profi. Ai pra do ndeshet me Attila Orsos nga Hungaria, i cili ka dikon 12 fitore. Mandej kemi ndryshim e Minin, i cili po ashtu është një talent që vjen nga Austria, i cili do ndeshet me Gryla Rozas. Do të kemi në program edhe Riad Kunushevcin, i cili është një debutant i cili vjen nga Kosova, që për kundështar do të ketë kësaj here Geza Ola, pra kosovari do të debutojë në bokse profesionist. Dhe në fund do të kemi Enes Palzovski, i cili vjen nga Maqedonia, dhe në këtë ndeshje pritet që të debutojë edhe medalisti i botërorit në Beograd, të fundit Alban Beqiri, i cili do të ndeshet me një sportist nga Hungaria, i cili po ashtu është mjaft i fuqishëm. Pra, të gjithë ata që do të vinë në këtë mbrëmje, do të kenë çka të shqetësojnë në ring dhe të kënaqen me adrenalinën që do t'ia ofrojnë vetë bokserët. Jam në cilësinë e promotorit së bashku me Muharrem Gjocaj, kurse si organizator teknik është Viktor Zefi, i cili po na ndihmon jashtëzakonisht shumë në pjesën teknike në PEI, si dhe pjesën teknike e mbulon normal edhe Federata e Boksit Profesionist të Kosovës në krye me Nexhi Zekën, të cilin normal e falenderoj shumë për kontributin që po e jep. Sigurisht do të pyesni se pse jemi të koncentruar për një vit të bëjmë 3 evente në PEI, në qytetin e bukur të Pejës. Po kjo ka shumë arsye sepse nga ky qytet vijnë shumë bokser profesionistë që jetojnë jashtë vendit, jashtë pranë diasporë. Por është edhe një qytet i cili t'i jep të gjitha kushtet për të zhvilluar një aktivitet të tillë. Ku ne edhe pse tani është mos një qytet i bokser profesionistë, ne do bëjmë çmos që këtu të zhvillojmë evente edhe më të mëdha nga këto që i kemi tani. Pra, projekti që po i bëjmë me profesor Muharrem Gjocaj janë për zhvillimin dhe afirmimin e boksit profesionist në Kosovë, po pse jo edhe atij amator, sepse tani me rregullat e reja
ai i bas e kanë të lejushme që këta bokserat amator mund të ndeshen në boksin profesionist, që është një lehtësi si për bokserat amator ashtu edhe ata profesionist. Pra nëpërmjet luftave në dy fronte, ata vetëm përfitojnë në rritjen e cilësisë të tyre, po pse jo edhe të armën të marrin edhe medalje evropiane, botërore, njëjtë sikur Alban Beqiri, i cili na gëzoi në eventin e fundit në Beograd ku u stolis me medalje. Pra në fund unë ftoj të gjithë shikuesit që dojnë në boksin, por edhe të tjera që të na bashkangjiten në palestrën Karagashin në Peja, duke filluar në ora 5, të vinë në një numër sa më të madh, sepse me të vërtetë bokserët tanë kanë nevojë për përkrahjen e juaj për të arritur deri te qëllimet e tyre, kurse qëllimi i tyre është të fitojnë titujt WBF, UBO për të ri dhe UBO International. Ju presim pra në Pejë.